29 janari është a fati i fundit që Komisioni Qëndrori Zgjedeve ka vendosur për partit që të dorëzojnë propozimet për komisionerët e zonave të administrimit zgjedor. Në bazë të vendimarive të mëparshme, por edhe për ligjor që njët në KQZ, e drejta për të qurë emrat e antarve të partiz demokratike në KZAZ i takon grupimit që drejtojt nga enkelejta Libeaj. Por edhe pse komisioneri shtetror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi është shprehur i qartë se do të njohë si Partinë Demokratike vetëm atë që një gjukata dhe rezulton e regjistruar në regjistrin kombëtar të partive, Partia Demokratike e Sali Berishës nuk pritet të dorëzohet lehtë. Mësohet se gjatë kësaj jave pritet që propozimet për anëtar të GZAS-ve të dorëzohen nga të dyja grupimet, si nga ata që drejtohen nga Berisha, por edhe nga ata që drejtohen nga Alibeaj. Kjo të tjetë vetëm për baldja e parë pas e deri më 6 mars, kur është afati fundit për registrimin e partive dhe koalicioneve për zgjedit e 14 majtë, Do të ketë sërish për plasje juridike në Gjukata dhe Komisionin Qëndror të Zgjedjeve mes dy grupimeve në partin demokratike. Këto zhvillime vijin në një ko që ende nuk asë një datë shqyrtimi në Gjukatën e Apelit për padin në bistatutin dhe vullin e partiz demokratike. E vetë me atë qështje që është gjithur është ajo e registrimit të kuvendit të 18 vjetorit 2021 nga i cili grupimi Ali Bejajt është tërhequr përkosisht me padin e cila pas 4 shtyrjesh u pushua nga Gjukata Apelit.